Të larguarit në mënyrë të padrejtë nga puna nga institucionet shtetërore apo bizneset private që fitojnë gjyqjet dhe që përfitojnë kompensim më pas për heqjen nga puna, do të paguajnë tatim. Me ndryshimet e reja që ka pasur ligji për tatimin mbi të ardhurat, është parashikuar edhe ky aspekt, që është i qartësuar edhe në udhëzimin e fundit të Ministrisë së Financave që plotëson ligjin e ri. Pra në rast se një punonjës fiton gjyqin dhe punëdhënësi detyrohet të paguajë për të gjithë muajt deri në përfundim të seancave gjyqësore, mbi pagat do të aplikohet një tatim në masën 15%. Për të ilustruar me një shembull, nëse një punonjës përfiton kompensim 2 milion lek për largimin e padrejtë, atij mbi këtë shumë do t'i mbahet 15% tatim nga ish punëdhënësi. Nëse një individ është larguar nga puna nga punëdhënësi në datën 1 janar 2024, por për shkak të ndjekjes gjyqësore të çështjes ka një vendim të formës së prerë deri në 31 dhjetor 2029 për pagimin e një dëmsh shpërblimi, nga data e largimit nga puna deri në datën e vendimit të gjykatës, apo për një periudhë disa vjeçare apo disa mujore, punëdhënësi i llogarit individit tatimin mbi këtë dëmsh shpërblim në masën 15% mbi çdo pagesë që merret, qoftë në mënyrë të menjëhershme, qoftë me këste. Thuhet në udhëzimin e Ministrisë së Financave. Nga ky vendim preken edhe punonjësit që shkarkohen padrejtisht nga administrata, duke qenë se miliona euro paguhen vit pas viti nga buxheti i shtetit për të larguarit nga puna, të cilët përfundojnë në gjykat dhe fitojnë. Vetëm në vitin e kaluar janë paguar për largimet e padrejta nga puna mbi 1.4 miliard lek, ndërsa prej vitit 2015 vlera për këto dëmshpërblime arrin në mbi 12 miliard lek.